Të nderuar familjarë, miq, artistë, që dashtë fati. Sot jemi mbledhur këtu me dhimbje që s'ka fjalë. Me një boshllëk që as koha nuk ka fuqi ta mbush. Ikja e Shpatit na ka tronditur të gjithëve. Sepse na iku një njeri që nuk duhet të ikte. Na iku një zemër e pastër, një shpirt i butë, një dritë që nuk pushonte kurrë së ndriçuari. Shpati ishte prej atyre njerëzve të rrallë që Zoti i sjell në këtë botë. Dhe prandaj sot dhem kaq shumë. Dhem sepse humbëm dikën që nuk gjejmë më. Dhem sepse ishte njeri i sinqertë, i pastër e i drejtë. Sot secili prej nesh ka bart mrenda vetes kujtim për Shpatin. Një moment, një buzëqeshje, një fjalë, një natë muzike, një takim, një humor të tij. Shpat, miku ynë i dashur. Njerëz si ti nuk largohen. Ata thjesht kthehen në dritë. Dhe dritën tënde ne do e mbajmë me vete në çdo këngë që do të dëgjojmë. Në çdo kujtim që ndajmë, në çdo moment ku na duhet një zemër e pastër për ta kujtuar çka është dashuria. U prehtë në paqe Shpati i bardhë. Lavdi kujtim, kujtimit Shpatit. Një njeri që na la shumë ma shumë se sa mori.